Ku jeni shok Kosova Gaming TV? Sot jena të shpërndar lojen Mafia 200 200 Stop. Jo, mos e bë stop, po vazhdojmë për qëtuj. Me neve është gafi këtu në skipe, se s'ka mujtë marrë pak smut, është pak pa qef. E po hinë gjalli pi skipet. Gafi, t'lutna, fol e dishka. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV jena këtu në Skype në ndivje e bashkë me Shukin, na, me matë madhin ben, më vëja, konktari ma i rinë Prizren dhe në Kosovë ose në Shqipëri ma i miri. Yeah. Vajdojmë pra ta shpërndojmë që t'lojen që kena premtu për ju, giveaway Mafia 2-shi, apo? Mafia 2-shi, po. E ta shok, ta shok jeni këtu 50 Tash të pritë se alas e kum qelë tekstin, ka dale. Mosukur. Oke, okay, ajt qelë. Që tekstin tash e qeli, notepad-i. O, pa ta gjujmë këne, jo njerë këtu ta shojmë që, këtu që 50 veta. Ishala kejte keni bombir. Jo, se qash po ingjizon brofseri. Qashtu të shti mundur. Ingjizu, që 50 veta e në këtu shok. Ishala kejte keni bo që shkina thar. Kështu janë Po këtu janë 7 komente, po 50 veta keni komentu kështu që është duhet, si lorqik. Po, që ku jeni shok, që muni për po këtu, Shkëlqimi, Arlindi, Albioni, Lum, Muz, Sha, Muza. Shka, tash me bo mi anismi në gjekë krejt. Agon në ziri 50 janë. Se... 50 janë, fix 50. Tash këtu him select all, edhe bojmë copy. I kopjojmë krejt, shkojmë direkt Google Chrome, random org. Kurim random org. Random.org. U kjeta shajo mi këtu. List randomizem do të. Që, jo. Ku kemur, a që, list randomize. Shok që tu ju qesim emrat. Loja që. Emrat këtu pas t'ju bojmë. Edhe fusim. Sigur herën e kalume. 3, 2... Edhe tash prit, mësë gut. Se tash e kina një special, dhe kina po bërë... Mos e qel, ala gafi, ka dole. Që këtu osë... Cilit kam i dole, ngomni, mas pari mu. Cilit kam i dole që ky emri i parë, kena me hi direkta në Facebook, mi aftyra e ka shpërndo videon. Në qose se ka shpërndo, kena me diskualifiku ato, kena me shku me tjetrin. Kena me anulluat fituzin, kena me shku me tjetrin, se si ka përmbush regullat. Edhe, vazhdojmë. Shuki i mujsh, mi a fut randomize. Randomize. Rindën, një, dy, ose pi... Ha? Tre, dy, një, futja. Ja, futëm. Dhe, Island Scott, ku shok ky? Tja, këshu. Kush na koka ky? Jo, shkon në YouTube aty. Shkon në YouTube, se... Këtu me këtë emën s'mujnë hami nga gjithë e kalon linkin e me sigurin. Island Scott, që kësht? Island TV. Hajde, shko profile. Qeko e pas kemi... Qysh do shë e ka bo share? Sharing e ka bo. Scott, e. A mund është këtu me qilat... Jo. Ti në pera ki, hin prej asaj... Mozilla, dhe për kajke ki. Profile, që ashtu. Copy. Ko, Mozilla. Që është Kosova Gaming TV, faqa zyrtare, që kiku ka i Mitrovicës. E pas ka shpërënda shok. Ajle! Ej, fitu si. Zemër, në lejmërosh në grupa ty. Që, loja. Që, që dhe jam rana. Munë është me pa aty direkt. Që, këtu live. Ta shojmë që shpo do këtë, që. Live, live. Live, që rrë. Ajle në Scott, urime, koke fitu si ti. Që, zorfa. Që me njerë po qëtin zorf. Opa. Njesër në jopish emrin. Ajtë se folim na... Shkruja aty dikon në Island Scott. Jo, kryp që... Kontakton faqen ton... Po, me njerë lemro sa e shosh video. Me njerë lemro. E ta shok... Na folim aty emrin e bobës. Na kalzojsh adresen. Përshkak se ti e i vogën e shta... E shpijes. Po, shpijes. Tama na të kalzojmë njesër. Shka me bo. Tash këthejmë apet të randomize, ja fusim edhe njerë ja fusim. Jo, agen. Kadale. Ha? Tash e kemi edhe një loj, prap Mafia 2-shi, shok. Mafia 2-shi apet, qëreni.
edhe një CD. Edhe një CD e kena aty. Që mafia. Që so fake, tash ja fusim os random again, ha? 3 2 1 0 Action. Putja. Urim Recepi. Urim Recepi. E urojm urimi fitoren e randomit. Je jeni gata shojm tash. Ai ki bo çysh duhet. Shko këtyre në YouTube nëse ka. E kalon linkin aty, masi po. Po, ky djali i vogël i Prishtinës. Ky po ndoqet po. Prishtina Ali, çe je. Prishtina Ali, zamër lojën e ki fitu, çe ku është loja, që aty është CD-ja. Urime. Urime, foli Arif Ikmeti. Çe zamër edhe ti lojën, çe këtu kina me qit, çe qështu. Qe zarfa, çe. Nesër na kontaktoni të dytë, se nesër ka më dollë ky video, na shkruni që një loj, në shmenoni në esen, që loj a dy, që i qelim edhe kështut me po, që CD-a një, që CD-a dytë, mos po menoni na i fake në esen, se plot komente nga kanë orë që i kina shojt, që nga kanë shojt njerëzit po thuni fake, pos na e nga që ashtut në e jopim. E tash, shok, ndi që nga një së shpejti vjen, Gafi, ka zoj shka vjen së shpejti? T'lut na? Shumë të tëra, zoni. Loja tjera, që e që tu njo pik ty me nështa, ha? Shka po thoni? Shka po menoni? Këshyrim, ha? E kam po një foto nështa aty në grup. Bosi urime e ki fitu lojen edhe ti urim edhe i qysh kemi një emër. Që pa temrin? Që pa temrin? Shka po ti, ajde një se këshyrim se një par emri dorsh. Po, një fara emri ke, veshi po mkruhet pak, që durte mija, që njesër këtu e shkrujmë emrin e shpis, adresën, edhe kur vjen të shpia, shoki, bone një selfie ma to, edhe qesim aty në qyshe kërëmi në faqe zyrtare, Kosova Gaming TV. Shemi në video në arshëm se shpeti me shumë loja treja edhe me shumë sene, giveaway rollës shtunën, dilën del, shtunën e njëzojmë, dilën del, apet. Demin derit për 300 subscribe. Po, për 80 subscribe, sës, 220, sa jenë që tashtë momentalisht, ta këshurim këtu. 300. E, 300, tashtë e këshurim këtu. 308, pëj 220 dhe 308, 88 subscribe, a shok, pëj dile, hane, morte, markure, për 4 dit. E nashta loja tjetër kër vjenë, që tashtë e diti ko special momenta unën edhe 2 loj me euro. Këshureni, edhe 2 loj ju bina. Sikur kjo. Sikur kjo. Se këtu një loj këtë lojën e dytë nga ka falë një farë Besmir Bjamri mos ja përdori më ka zatet rrugës tha shukje lune e kom mafjen po ta fali Besi fajmë derit jetu e po aty në video shijem edhe pjatina edhe njëre falinderojmë edhe na lojën tonë dy loja dy mafja po e përshëndesim mos haroni me bo like, share, comment, subscribe shijemi në video të asme. Më puq e kini, a? A me bo stop? Puq, t'mon. Bosa, puq e kini, që ta shë bojnë anë i stop këtu t'vogël, se të dyja du t'minol. 3, 2, 1, 0.